bukur është që ata që realisht e lëshuan detin, sot kanë dalë të mbrojnë. Ilir Meta, Sali Berisha, Lulzim Basha, Monika në atë kohë s'kishte lopata, kishte vetëm varkën, se lopatët i kishte Iliri, s'mund ta përfshi në këtë, se nuk e pyeste Iliri në atë kohë, bën marrëveshjen më të gabuar për Shqipërinë. Dhe si e bën? E bën në rrugë zyrtare. E bën me firma dhe me vula. Nuk ka marrëveshje me fjalë për territoret e një vendi. Nuk ndodh dot. Ska si ndodh. As për det, as për ajër, as për tokë. E bën me firma, e bën me vula. E firmosi me buzëqeshjen më të gjatë që kam parë në njëherë në portret e Lulzim Bashës unë, vetë Lulzim Bashë kërë që ministri jashtë. Shikojni arkivin, është busqeshja, a i zakonisht e ka busqeshjen kilometrike. Ajo është një busqeshje me milje të panumrushme nga një mbrapa një veshi, dhe mbrapa veshi tjetër dhe mi bindur që po ta filmojnë dhe nga mbrapa, buza e qeshur të vazhdojnë dhe mbrapa. Po nuk kam prova për këtë dhe nuk mund them që ka qeshur edhe me buzën e mbrapshme. Nuk kam prova për të. Buzën e mbrapshme nuk ja kemi parë. Buzën e përparme, vesh në vesh, e firmosi. Ka dal Ilir Meta e ka mbrojtur në atë kohë me të gjithë peshën e ti në qeveri dhe fizike. Ishte dy fish në atë kohë dhe ka dal e ka mbrojtur. Duke në thënë ne që po provokoj me kudimu se shpërbënë. Dhe ne nuk kemi quar gjyka kushtetuse, thashe theme. Nuk kemi quar në gjyka kushtetuse, thashe theme. Vër maskën, lutem, se vetëm kur flasim këtu, s'vë maskën. Vër maskën, se vetëm kur dalim këtu, nuk kemi detyruar të vë maskën. Pra, ne nuk quam një thashe theme në gjyka kushtetuse. Se vetëm në Shqipëri mund ndodhe i kjo, edhe në Kosovë, faktikisht, që del një kryeministër apo një kryetar shteti në punën e vetë, në vëndin e vetë, në drejtën e vetë, thot një fjali, dhe këtu plas peshku. Ne kemi quar në gjykatën kushtetuese një marrëveshje të firmosur, të vullosur, të vendosur. Dhe e quam gjykatën kushtetuese, dhe nuk e bëm pazar peshku. Gjykata kushtetuese vendosi 9-0, si asë njëherë në çështje sensitive, 9-0, dhe e quajti një marrëveshje që cënon interesat kombëtare. Tani, këta cënus të interesat kombëtare, që janë konstatuar si të tillë, jo nga ndo një palë të unë parlament, po nga gjykata kushtetuese, pra janë të fajshëm, këta janë fajtorë, faktikisht, për cënim të interesave kombëtare, sot, që në kanë mbrojtësit e interesave kombëtare nga unë dhe nga ne këtej, nga Gjohana këtej, që e qua marrëveshjen në gjykatë kushtetuese, në rëtë madhëni, unë nuk fus njëri në burg. Qeveria në demokraci nuk fut njërës në burg. Partia politike në demokraci nuk fut njërës në burg. Që të fus është njërës në burg, duke qënë kryeministër, duhet t'jesh ose mbret në potencë, ose duhet t'jesh në një sistem partije shtetë. Unë nuk jam asë mbret në potencë, ti e, po në potencë në mbetesh, dhe asë kryeministër i partije shtetë, që t'jemi shumë të qartë. Dakord? Po ju kapni që të kapni, përsa ko keni
keni trupesh, keni trupesh që e han karremin, karremin tuaj, karremin e Saliut, karremin e Lulit, karremin e Ilirit, karremin e Monikës, që këtu ka ardhë dita të mbrojmë detin. Dhe që ta mbyllim këtë temë, dua që thjesht t'ju lutem të paktën këtu në këtë parlament mos u bëni qesharak fare. Se na bëni qesharak të gjithëve, detin dilni mbrojeni atje ku ka pesh, atje ku ka pesh që votojnë. Për ju, dilni, kapini, futini në rjet edhe shpëtoni detin. Detin imaginar. Sa për detin e Shqipërisë, po e përsëris që ta mbyllim, fjala e kryeministrit të Greqisë për të ushtrirë 12 milje. Greqia në ujat e veta territoriale nuk ka lidhje fare me Shqipërinë. Nuk ka asnjë lidhje. Dhe që ta dini ju që e doni kaq shumë Shqipërinë, po i ngatroni dhe hartën. Dhe jam i bindur që s'dini as sa kilometra katror ka në të vërtet. Që ta dini ju, nuk ka mundësi fizike, s'ka hapësirë fizike, aty ku gjendet hapësira ndarëse mes Shqipërisë dhe Greqisë, për të ushtruar të drejtën e 12 miljeve, që ta dini ju. E drejta e 12 miljeve është një drejtë që buron nga konventa ndërkombëtare e të drejtës detit. E vitit 1982 dhe është për të gjitha vendet. Dhe çdo vend që ka mundësinë të shtrihet 12 milje mund ta bëj këtë. Aty ku mundësia nuk ekziston, thot konventa, shtetet negociojnë. Pse ç'a po negociojmë ne me Greqinë? Në qofë se do ishte kaq e thjesht, çfarë po negociojmë? Dhe po ju them që ne me Greqinë kemi nisur negociata që kanë ndaluar. Nuk jemi në negociata qysh prej ndryshimit të qeverive në Greqi. O Shqipe që fluturoni lart, që fluturoni lart me perime dhe me zarzavate, nuk ka negociata në zhvillim me Greqinë qysh nga ndryshimi i qeverive. Dhe negociatat mes dy palëve nuk kanë përfunduar në atë kohë. Nuk ka marrëveshje. Shqipe, o Shqipe, faleminderit shumë për duratrokitet, për mos më ndërprit më, se mi e bërë si e i zhurmusi Jugoslavit. Kështu e bërë. Të lutem shumë. Dhe po të them, po ju them, mos u bëni qesharak, dhe përfitoj nga rasti them të gjitha tyre që kanë drejtën e tyre që mos na besojnë ne, mos na votojnë ne, mos na duan ne, e gjitha me radhë, mos bëjnë qesharak me veten e tyre dhe mos bëjnë qesharak për para fëmijëve të tyre, duke mbrojtur detin nga asgjëja. Sepse, përderisa ne jemi ata që e hodhë e rëzuam atë marrëveshje, s'mund të jemi ata që e ribëjmë marrëveshjen në cënim të interesave kombëtare. S'mund të jemi. Nuk ka se si jemi. Dhe fjalën shitje, mos e përdorni me vend e pavend për çdo gjë. Se nuk funksionon. Nuk është një kamion me 12 litra ujë deti që ka lëvizur pa e marrë veshju. A 12 milje. Nuk është kamionaj që ka kaluar natën në doganat që drejtoheshin nga Timi. Nuk është më ajo kohë. Timi s'ka faj se
mendon se mund të funksionoj si trau i doganës, puna detit. Po nuk është ajo. Nuk shkon dot deti me kamion nga doganat. Nuk ngrihet dot trau për të kaluar natën. Edhe del pastaj pala tjetër dhe thot, po ushtrihemi ne se na erdhi kamioni. Qa boni shumë? Që boni shumë, vitin 2020. Shkjo hata e madhe, për ka 1.000 gjëra dhe 1.000 arsye për të bërë opozite, për të bërë... Për ku i gjeni këto? E qëroditët këtë pjesë popullit që ju beson verbrisht, ju ndjek verbrisht, që i ka sytë në vënd, ja ka dhenë zoti sytë, i ka dhenë veshët, i ka dhenë mëndjen, për i kanë lënë në takot gjitha, edhe shkojnë Basberi hajtë. Po, të pak të një që jeni këtu dhe undat nga ta që ikën. Mos flisni si ata që ikën për çdo gjë. Kopja atyre këtu. Po të marrin detin ty. Deti është aty, nuk ka kush e merr. Dhe një gjë ta fiksoni mirë në kokë, ta fiksoni shumë mirë në kokë një gjë, që sa të jem unë në këtë detyrë. Do bëjmë më të mirën. Pa tjetër që kemi bërë gabime, do bëjmë dhe gabime. Po cenim interesa shkumtare, kurrë.